Miq të nderuar, selam aleikum, mirë se takohemi së bashku në emisionin Zëri i Arsyes. Sonte ndodhemi në Medresejën Alaudin në Prishtinë, ku do të realizojmë intervistën me drejtorin e kësaj medreseje rreth mbarvajtjes dhe punëve se si shkojnë në këtë medrese. Në pjesën e parë do të zhvillojmë këtë intervistë pas pauzës që do të kemi pas kësaj pjese. Do të jemi në pjesën e dytë me dy nxënës, të cilët kanë marrë pjesë në garën në Turqi, të cilët edhe kanë mbyer çmimet e para. Por këtë intervistë do të realizojmë në pjesën e dytë dhe për më shumë do të kuptoni pra gjatë kësaj pjese. Hoxhë nderuar, përshëndetje, mirë se erdhët në emisionin tonë. Përshëndetje, selam aleikum. Ju si drejtori i medresesë, na flisni fillimisht pak për historikun e Medresesë Alaudin. Duke i falendëruar për hapësirën dhe mundësitë që po na jepni, dhe duke i përgëzuar për punën që jeni duke bërë, të flasësh për medresen është edhe nder, edhe krenari, por edhe përgjegjësi dhe një obligim që ne vetë na udhëzon që të punojmë për aq sa na lejon kushtet dhe mundësitë tona në hapësirën ku jetojmë. Të kthehesh prapa, të flasësh për 61 vit pas themelimit të kësaj shkolle dhe gjeneratave që kanë kaluar në këtë hapësirë të këtyre trojeve, nxënësit dhe studentët tanë që kaluan nëpër bankat e kësaj shkolle, për kuadrat të cilët sot e kësaj dite janë duke shërbyer dhe shërbejnë në të gjitha viset shqiptare, trojeve shqiptare, po flas të ish Jugosllavisë, flas për Maqedoninë, pjesën e Preshevës, Bujanovçit, pjesën e Sanxhakut dhe të Malit Zi, që jep me kuptuar se kemi të bëjmë me një shkollë që ka një prestigj të fortë, që ka një bagazh bukur të madh, që llogaritet për shkollave më qendrore dhe më të forta ballkanike, jo pse ne jemi këtu tani, por fal punës dhe angazhimit të zollarëve të mëhershëm, mësuesve dhe profesorëve tanë, drejtorëve të cilët ishin para meje. Prandaj, në formë të përgjithësuar, historiku i kësaj shkolle realisht lidhet me fatin e këtij populli, që nga fillimi i saj, qysh në aspektin fetar, në të njëjtën kohë edhe atë kombëtar. Arsyeja se medreseja, kuadrat e veta në të njëjtën kohë që kishin kryer këtë medrese ishin edhe mësuesit e parë të viseve shqiptare të Kosovës, të Maqedonisë, të Sanxhakut, të Preshevës, Bujanovçit, siç dihet shumë mirë se një numër i madh i mësuesve të shkollave fillore ishin pa ata hoxhallar që kanë përfunduar dhe kishin përfunduar këtë shkollë. Kjo na bën që të krenohemi, që të mburremi, për arsye se kishim mësues të sinqert, kishim hoxhallar të dashur dhe të respektuar për këtë popullat dhe në kuadrat e kësaj, etapat e saj ishin mjaft të ndryshme. Fillimisht një shkollë e ulët, e ciklit ulët, po them kështu kësaj, një shkollë mesme e ulët, mandej një shkollë mesme e barabart me gjitha shkollat tjera, ngadalë ishte 5 vjeçare me kalimin e kohës në vitet 83-ën, 1983, ndryshon statuti i saj, kalon në 4 vjeçare, mandej që nga atëherë deri tani funksionon në këtë mënyrë. Ajo që na bën të gëzohemi ne si shkollë, para luftës kishim një statut tjetër, pas luftës tani kemi edhe një statut krejtësisht tjetër. Para luftës llogariteshim si një shkollë private, që realisht nuk ka qenë private për arsye se në ish komunizëm, në ish Jugosllavi nuk ka pas shkolla private, por kanë qenë gjithçka të shtetit. Mirëpo mirëmbajtja, kujdesja, furnizimi, pagesat dhe gjitha ishin prej popullatës, prej zeqatit, sadakës, fitrit e tjera. Kurse pas luftës kjo shkollë kalon në një pozicion krejtësisht tjetër. Arsyeja pse them këtë është se medreseja tani është në të njëjtën kohë medrese që përgatit kuadra fetar, por në të njëjtën kohë është kategori e gjimnazit të përgjithshëm, që jep me kuptu se pozicioni i saj tani veç ka arritur shkallën më të lartë të shkollimit të mesëm në trojet tona. Po, gjatë gjithë kësaj periudhe, cilat kanë qenë sfidat me cilat ju jeni ballafaqur më shumë? Po kthym në histori, unë tash po them derisa po e them këtë, unë po rrënqethem çfarë kushte kemi mësuar, çfarë rrethana kanë qenë, si ka qenë statuti i hoxhës në atë kohë. Flas para 30 viteve, por kthehu edhe më tepër para 60 viteve, ku ka qenë pozicioni i hoxhës, ku ka qenë pozicioni i shkollës. Shkolla me kushte të vështira, me një gjendje të vështirë ekonomike flas, edhe si popullat, por edhe në veçanti mandej si hoxhallar. Nuk e kishin kategorinë që e kishin mësuesit dhe shkolla tjera. Prandaj nga ky kënd kam të drejtë të them se vërtet na bën më urrënqeth në çfarë rrethana kemi jetu, në çfarë rrethana jemi shkolluar, në çfarë kushte mësuesit tan, hoxhallarët ton na kanë mësuar dhe në çfarë jemi tani është sikurse thot populli si nata me ditën. Arsyeja se ishin kushte të vështira, por kishin vullnet të fortë, kishin bindje të fortë, kishin qëllime të mëdha, dhe qëllimet e mëdha ishin ato që na i thonin shpesh, më rëndësi është ju të shkolloheni.
Prandaj kjo po reflekton atë që ata e kanë dhënë me njerëzin e tyre, me mundin e tyre, jo me pagën që kanë pas, jo me statutin që kanë gëzuar, por nga bindja te Zoti se nuk do të humbet kjo fe dhe koatat që do të vinë pas do të gëzojnë këtë fat që neve tani po e gëzojmë, realisht na bën të kënaqemi. Pas luftës keqësisht jemi në një pozicion tjetër, për arsye se tash jemi në kuadër të Ministrisë të Arsimit, jemi në kuadër të përgjegjësive shtetërore, i japim llogari edhe shtetit në njëjtën kohë dhe Bashkisë Islame. Është prona e Bashkisë Islame për të njëjtën kohë mbikëqyr Ministria e Arsimit, Drejtorati i Arsimit komunal. Kësaj i kemi edhe gjitha shkolla tjera, do të thotë sikur në Prizren paralele të ndara si në Prizren ashtu edhe në Gjilan. Po, para se të kalojmë te detajet tjera për ditët e sotme, na bëni një krahasim të interesuarve, sa kanë qenë të interesuar para dhe pas luftës? Periudha kur ne ishim nxënës ka qenë shumë e vogël. Hajde të bëjmë një krahasim shumë thjesht. Vitet e 70-ta, dihet, 70-ta, 80-ta komunizmi ishte kulminacioni i humbjes, i humnerës në cilën jetonte ky popull dhe ish Jugosllavia, apo të themi shtetet socialiste komuniste. Numri ishte shumë i vogël, po e them shumë thjesht, mezi bëhej një klasë. Një klasë dhe atë duke përfshirë. Ne kemi pas edhe sot e kësaj dite kemi kolegë nga Maqedonia, shqiptar nga Maqedonia, kemi pas nxënës nga Ulqini, kemi pas nxënës, flas për Ulqinin dhe pjesët të trojeve shqiptare të Malit Zi, kemi pas nga Sanxhaku, po ashtu nga Presheva dhe Bujanosi. E tëra ishte një klasë. Një vit, një gjenerat, do thotë ishte një klasë, me mezit bëhej 35 po rriti 40 numri i tyre. Mesatarja kjo ka qenë. Gjatë periudhës kur Kosova ishte në kushte teje të vështira dhe teje të rënda, Kosova dhe bota shqiptare filloi me lëvizje në gjitha anët, jo vetëm në aspektin ekonomik dhe politik, por edhe aspekti fetar. Për arsye se vitet e 85-ta zgjerohet Bashkia Islame në këtë rast e Kosovës, duke e ndihmuar që në kuadër të medresesë që ne e kishim këtu, hapet edhe medreseja në Shkup. Pas kësaj, po kjo medrese ndikon që të hapet edhe medreseja në Sanxhak. Po ashtu, nga kjo periudhë fillon edhe hapja e medresesë tjetër në Malzi. Dhe tani pritet të hapet edhe në Preshevë. Që jap e kuptu se prej një shkolle që ishte vetëm një klasë, tani ne këtu, vetëm në Kosovë, periudha para luftës, vrejmë një fluks të madh të nxënësve, jo vetëm nxënës, por nxënës të shembullor, për arsye se sigurisht nuk e kemi harruar atë periudhë të tepër të vështirë, me kushte të rënda, na larguan nga shkollat tona. E vetmja shkollë që ishte fetare dhe e vetmja shkollë që nuk ishte dorë shtetin e te ishte medreseja. Arsyeja se këtë shkollë e kishte ndërtuar populli vet, me sadak, me zeqat, me vitra, me kurbana, me lkurat kurbonave, gjitha format. Prandaj këtu nuk pat mundësi me i fut duart e veta, për arsye se nuk ishte shkollë që e kishin ndërtuar shteti dhe kishte mundësi me dirigju, bëri që nxënësat të shumt të mendojnë, të orientohen në këtë shkollë, për arsye se krahas nxënësave të tjerë, të cilët ishin nëpër podrume të ndryshme, nëpër kushte jo të mira realisht, që ishin rrethana të tilla, prandaj fatbarësisht këtu ishte një influencë e madhe, një ndikim i madh me qëllim që sadokudo kishim kushte më të mira, rrethana më të mira, pozicione më të mira, flas jo në aspektin material, por në aspektin e hapësirës dhe të kushteve dhe të sigurisë të drejtë. Kur them për këtë, kam parasysh se nuk do të thotë se pas lufta ka mungu, jo se ne kemi medreseja veç zgjeru qysh para luftës. Duke parë se po kërkohet një kërkesë e madhe dhe po duhet të zgjerohemi, ne në vitet 93 kemi filluar të hapim paralele në Prizren. Pas një viti, 2 viteve hapim paralele në Gjilan, që jep me kuptu se ne nuk mund të merr të gjitha kapacitetet që i dedikoheshin kësaj shkolle, atëherë u bë që të zgjerohemi. Zgjerimi i kësaj, tash paramendoni, një ditë ishim me një klasë me 35 nxënësa, kurse sot i kemi 24 paralele. Çka do të thotë kjo tash? Vetëm si Kosovë, një numër shumë të madh klasëve, vetëm si Kosovë. Mos flasim për fakultetin e studimeve islame, që është një kategori më e lartë. Por shiqoj tash medreseja jon i ka 5 paralele llogaritën. Këtu e kemi për mashkuj dhe femra, në Prizren për mashkuj dhe femra, po ashtu edhe në Gjilan vetëm për mashkuj. Kur them për këto, në të njëjtën kohë kemi 5 medrese në Shkup. Flasim me Shkupin, Tetovën, Gostivarin dhe Manastirin. Kthehu në pjesën e Sanxhakut medrese, kthehu në Malxise medrese, e gjithë kjo jep me kuptu se ndryshimi është rrënjësor në të mirën e edukimit të gjeneratave të cilët po pasojnë. Kurse pas luftës, është shumë normale se
me marrjen e statutit si gjimnazi përgjithshëm dhe medrese, në asnjë mënyrë nuk na është munguar numri i nxënësve dhe bashkëpërkundrazi ne vazhdimisht jemi duke u rritur. Këtë vit do të shkojmë me një klasë më tepër se sa që kemi qenë deri më tani. Parasysh se kemi bërë pak kushte më të mira që të rritim edhe për një klasë, për një gjenerat do thotë, jep me kuptu se në asnjë mënyrë nuk është ka bie ratingu i saj, nuk është ka bie vlera e saj, bashkëpërkundrazi nxënësat tonë janë për momentin studentët më të mirë në Universitetin e Prishtinës dhe universitete tjera private, por edhe jashtë Kosovës. Kjo jep me kuptu se nxënësit po e shohin njëri tjetrin dhe duke parë njëri tjetrin po pjeken edhe po e shohin arsyen të drejtorit në këtë shkollë dhe presim edhe këtë vit në asnjë mënyrë nuk ka mungesa, vetëm probleme se ku t'i fusim kur nuk kemi hapësirë dhe vend më të madh. Po, si zhvillohet tani, të flasim për mësimin, për procesin mësimor, si zhvillohet në këtë shkollë? Realisht nuk është e drejtë fort të krenohemi. Për arsye se nuk na takon si musliman të mburremi me atë që jemi. Gjithherë duhet të luftohet më mirë, të kërkohet më shumë e më shumë. Por nëse dikush ka të drejtë të krenohet në Kosovë, unë kam të drejtë ta them se medreseja ka drejtë të krenohet. Me kuadrin e saj, me kushtet e saj, me nxënësit e saj, të cilët kushtimisht kudo që janë në fakultete të ndryshme që kalojnë prej kësaj shkolle në studime, kushtimisht po e them me plot të drejtë, jo se kemi fytyrën në nxirr, por po na zbardhin fytyrën si shkollë dhe po krenohemi me ta, arsyeja se sukseset e tyre nuk po mungojnë. Dhe nëse marrim në këtë si përsipër si kuadër, si hapësirë, si disiplinë që vesa, duhet jemi edhe sinqert. Kriteret e shkollës janë bukur të rrepta, qoftë për personelin edukativ arsimor, qoftë për personelin teknik dhe shërbime tjera. Në kuadër të kësaj është edhe drejtori, që të jenë të përpikt në punë, të afërt, të dashur, të respektuar, që të mundohen që të kryejnë detyrën e vet me nder, nuk do thotë se jemi të përkryer, nuk e kam të drejtë as fetare, as morale, as njerëzore që themi jemi të përkryer, por lufta është të themi se jemi duke bërë luftë me vetveten, që të jemi ata të cilët duhet të jemi, për arsye se nuk mund të bartet as edukata, as mësimit të tjetrit nëse ti atë nuk e ke për veti. Prandaj, kur lidhen këto dyja bashkë, kur bëhen të gjitha së bashku, me plot të drejtë, është shumë normale që të kemi edhe ndonjë nxënës i cili nuk e nin veten mirë, vjen prej një vendi të lartë, prej ndonjë thellësie të ndonjë fshati të thellë atje, dhe nuk e gjen veten mirë, është shumë normale derisa të adaptohet, ndoshta sill kokëqarje dhe probleme, por megjithatë duhet krenohemi, duhet jemi krenar që kemi një shkollë të tillë, por edhe që kemi nxënësa të tillë, dhe mos flas për kolektivin, për arsye se unë si drejtor pak ti lavdroj profesorët nëse nuk e ndëgjojnë tani thonë po mirë tek akum nuk pas nevojë më dhon më shumë zor. Realisht janë profesorë që meritojnë çdo respekt. Unë jam shumë i lumtur me ta, jam shumë krenar me ta. Në një mënyrë kemi një gjuhë shumë të përbashkët, prandaj është kënaqësi që të punosh në këtë shkollë. Po çka ofron medreseja juaj për nxënësit që vijnë këtu? Fillimisht kushtet e saj janë paksa specifike. Për arsye se është vetëm një shkollë në Kosovë që është me konvikt, me internat kështu. Po e them kushtimisht me dy gjuhë që ta kuptojnë edhe ata të cilët e dinë se çka është konvikti dhe internati. Dhe në kuadër të internatit është pjesa jashtë rrethit të Prishtinës, do thotë flas për qytetin e Prishtinës me përjashtim nxënësat që vinë nga qyteti i Prishtinës. Të gjithë të tjerët janë në mënyrë obligative të obliguar të banojnë këtu brenda. Dhe në kuadër të kësaj ne kemi të bëjmë me diçka që na bën paksa të jemi më këmbgulës, se nuk është e lehtë të marrësh fëmijën e dikujt, ta mbash në brendin tënde, të kujdesesh për te, të angazhohesh për te, ta sigurosh atë, të sigurosh ushqimin. Po si e dini ju ti menaxhoni gjithë? Por këtu si duket na kanë trashëguar të parët tonë. Kjo medrese gjithherë ka qenë me konvikt. Vetëm është avancuar, që jap me kuptuar se çysh në kushte të vështira kur kemi mësuar ne, sot i kemi krejtësisht kushtet më të mira, prandaj edhe rrethonat kanë bërë që ne të jemi pak më mirë, të jemi pak më të lumtur, të kemi hapësirë pak më të madhe, të kemi edhe kushte. Kur flas për kushte, flas për salla, flas për kabinete, fal për sallat sportit të brendshme dhe të jashtme, për mundësitë të aktiviteteve të ndryshme, për banimin e brendshëm, ushqimin e brendshëm, garimet dhe garat e ndryshme në dituri, garat e ndryshme në Kur'an dhe shumë çka tjetër të brendshme në kuadër të aktiviteteve sportive e gjitha të tjerat, e bën që këtë shkollë realisht ta bëjë të krahasohet jo me shkollat e mesme të Kosovës, jo. Do ta them me plot gojen bile edhe me kolegjet të cilat po rrehin gjoks. Sikur të kisha kurset materiale të tyre, sigurisht se jo që do të bëhej llaf për kolegjet këtu, por edhe për kolegjet e Evropës do të kisha pasur drejt të krenohem dhe të bëjmë gara me ta. Pse e them këtë? Për arsye se me pak kushte që i kemi, me pak mundësi që i kemi, ne ato i shfrytëzojmë në maksimum dhe nxënësave tonë ju japim hapësirë dhe mundësi që ata të edukohen dhe të shkollohen. Kur them për këtë, kam për qëllim
në asnjë mënyrë të mos mendojmë se jemi të përkryer. Zoti na ka krijuar kësaj, secili ka të metat e veta, edhe ne jemi ata që kemi të metat tona, por duhet luftojmë që ato të jenë sa më të vogla, sa më të pakta, të izoluara, të mbuluara, kushtimisht po them me pjesën edukative, arsimore, me qëllim që sadopak t'i ofrojmë kushte dhe mundësi nxënësave tonë vetvetes që të jemi kuadër i përgatitur. Sa i takon pjesës së kuadrit, kam të drejtë të them se 100% shkolla jonë posedon kuadrin e përgatitur profesional. Dhe këtë e them me përgjegjësi të madhe. Është shumë normale se në një shkollë çfarë është shkolla jonë dhe çfarë ka bërë që 60 vite, është shumë normale që të përgatit një kuadër që të jetë profesional. Jo vetëm se është profesional, por respektivisht për gjithë atë që bëhet, meriton të ajo pjesa metodik dhe didaktik që jep me kuptues se një profesor i mirë ku din të bardh atë që e din tek tjetri, ai është kulminacioni i kënaqësisë. Do thotë profesorët tanë jo vetëm që e din për veten e tyre, por me lehtësi dhe thjeshtësi e bardhin deri tek ata të cilët e bartin këtë dituri dhe këtë përgjegjësi. Po këto kushte ai gëzojnë edhe 2 paralele tjera në prizren e Gjelan? Fatbarësisht deri me tani nuk i kanë pas, por tani po them po. Nuk është pyetje tani. I ka 10 vite e këndej, medreset apo paralelet e ndara në Prizren, sidomos kanë kushtet e barabarta me neve, edhe atje ka konvikte, edhe atje ka ushqimin, edhe atje ka gjitha. Medreseja Gjelanit me emër të Allahu xhaleshanu, me shpresë gjithçka është përfundu. Nuk kemi filluar shkaku që të fillon shtatori në shkollë të re. Kemi bërë një shkollë të bukur në Gjilan. Është një donacion nga Turqia. Ka bërë një shkollë të mrekullueshme me një mbrendi të mrekullueshme, me një hapësirë të mrekullueshme. I vetëdijshëm se kanë qenë shumë ngushtë, kanë pas një hapësirë shumë të papërshtatshme në Gjilan, por vullneti i madh ka bërë që nga një terr, nga një errësirë e madhe që kanë qenë, po dalin në një dritë e cila vërtet na bën të krenohemi edhe ne. Këtë vit me shtator do të fillon edhe paralelja, do thotë në Gjilan e re. Tip top, gjithçka është e re. Është e mrekullueshme, është e standardeve të cilat vërtet duhet krenohemi të gjithë. Këtë na kanë mësuar edhe vëllezërit tanë të cilët na kanë ndihmuar, por edhe organizimi në këtë rast i Kryesisë Bashkisë Islame dhe i medresesë këtu, që ata të bëjnë kushte të barabarta, pse të mos kenë edhe ata kushtet, për arsye se ajo mbulon një pjesë që neve na ndihmon pjesën e Vitis, të Gilanit, Kamenicës, Preshevës dhe Bojanosit, e mbulon ajo shkollë, do thotë nxënësat që të cilët regjistrohen atë shkollë kanë të drejtë të barabarta dhe kushtet barabarta sikur se tani këtu. Po, më herët e përmendët që këtë vit do të bëni ndryshime në numrin e pranimit të nxënësve. Sa do të jetë numri që këtë vit do të pranohen për herë të parë? Them në përgjithësi, këtu do t'i kemi këtë vit do të shtohet edhe një klasë me emër të Allahu xhaleshanu. Dhe këtu do të bëjmë 2 paralele djem dhe 2 paralele vajza. Do të thotë 140 këtu. Në Prizren do ta kemi të njëjtin numër, do të thotë kemi 70, një për vajza dhe një për djem. Kurse në Gjilan e kemi për momentin vetëm për djem 35, eventualisht 40. Këtë numër po e them unë minimale, për arsye se me plot drejt do të them ne do të arrijmë edhe 40-shin, por me standardet të cilët na lejohen kuadrat të Ministrisë të Arsimit dhe Drejtoratit të Arsimit është që ne i kemi nga 32, eventualisht 35. Por kërkesat e mëdha, si në çdo shkollë tjetër, edhe këtu janë kërkesat e mëdha, ne do të arrijmë ndoshta numrin deri në 40. Arsyeja që ne të hapim mundësitë dhe dyert tona që të pranojmë aq sa kemi mundësi, por gjithnjë duke luftuar që suksesi të jetë primar, ana përgatitjes morale të jetë parësore në këtë rast, me qëllim që t'ju mundësohet atyre të cilët janë të interesuar të jenë nxënës të kësaj shkolle dhe të kësaj hapësire ku ne punojmë së bashku. Po, cilat janë kushtet që duhet t'i plotësojnë kandidatët që dëshirojnë të vinë këtu? Si zakonisht kushtet janë të lehta. Kërkohet një certifikate e lindjes, kërkohet një deftese përfunduar klasa 9, klasa 8 apo 9 tashi, me një sukses të testit kombëtar apo të pjesës që dihet ajo që kanë testin e arritshmërisë që quajnë këta. Mandej kërkohet një karakteristik nga këshilli ku graviton, një propozim i këshillit ta quaj kështu, që propozimi i këshillit të jetë i lidhur me nxënësin, me ambientin, për arsye se medreseja duhet mbulojë gjitha viset e Kosovës. Do të pikën më të thellë të Kosovës, fshatin më të thellë të Kosovës, nëse kërkohet nevoja duhet ta pranojmë nxënësin prej atje. Arsyeja se medresia nuk është e Prishtinës.
As nuk është një visi, as një ane, por Medreseja Alaudin është e krejt Kosovës, sikurse që ishte e krejt trojeve shqiptare në ish Jugosllavin. Kurse tani është, fatbarësisht nuk do të kaloj këtu pa e thënë, ne ende edhe sot e kësaj dite marrim nxënës nga Presheva, edhe pse aty ne po ju përgatitet shkolla, marrim nga Malezi, edhe pse ata e kanë bërë shkollën e vet, me qëllim që të mos i shkputim marrëdhëniet dhe bashkëpunimin e përbashkët. Kurse prej pjesës veriore të Shqipërisë, flas shtetit am, kemi vazhdueshëm marrim nxënës nga pjesa e Kukësit, Tropojës, Bajramçurrit, ne sot e kësaj dite kemi nxënës këtu, nxënës dhe nxënëse të cilët vinë, për arsye se më afër është për ata të vinë këtu te ne në Prishtinë dhe në Prizren, se sa të shkojnë në pjesët e Tiranës atje poshtë. Na lidh shumë çka, na lidh edhe gjuha dhe miqësia dhe afërsia, dhe kjo na bën që ne të rrisim numrin e tyre dhe të mendojmë që t'ju ofrojmë kushte sa më të mira. Po, se vlerësoni ju bashkëpunimin me medreset tjera jashtë Kosovës? Kemi një bashkëpunim të mrekullueshëm. Fatbarësisht kam drejt me thënë për arsye se edhe kam shkuar edhe kanë ardhur, edhe shkojmë edhe vim, do thotë shkojmë atje dhe vinë këtu. Ishim edhe në Maltezi, ishim edhe në Maqedoni, flas për pjesën e Shkupit, pjesën e paraleles djemve dhe të vajzave. Fatbarësisht drejtori i asaj shkolle është një koleg i imi dhe kemi një koordinim dhe bashkëpunim shumë të mirë. Kam qenë edhe në paralelen e vajzave në Tetov, kam qenë edhe në paralelen e vajzave në Gostivar, që bën që të krenohemi të gjithë ne, për arsye se numri i nxënësave që po gravitojnë dhe po kalojnë nëpër bankat e këtyre shkollave janë i numër i madh dhe pritet me shpresën më të madhe se Zoti nuk do të humb mundin e askujt që një ditë t'i kthejnë këtij populli një kuadër i përgatitur profesional në çdo lami, por edhe i edukuar që të sillemi si njerëz para të tjerëve. Po garat që mbahen, garat fetare islame në mbar botën, sa jeni ju pjesëmarrës? Realisht edhe kësaj radhe po fillojnë nga fundi. Vazhdimisht jemi pjesëmarrës edhe në garat të Kuranit, edhe në garat të diturisë, edhe në garat të ndryshme. Nuk do të thotë se është e përkryer. Kemi marrë garat të ndryshme që kanë qenë edhe në Shqipëri më herët. Diçka këtyre ditëve që ka filluar të disi është ndërpreni një garim i tillë, nuk e di çka është shkaku, por më rëndësi është se kemi marrë pjesë në garat në shkollën e Tiranës. Kemi marrë pjesë edhe në pjesën e shkollave apo të medreseve të cilat kanë kontribuar që të bëjnë gara të kategorisë së Kuranave, jo vetëm në kategoritë shkollave të mesme si medresej, por edhe evropiane. Flas për medreset në të cilat kemi zonë vendin e parë në medrese bashkë me një nxënës tonë këtu që kemi edhe Gzonin. Në kuadrat e Evropës, para mendoti çfarë të arritura ka bërë kjo shkollë apo nxënësit e kësaj shkolle, në kuadrat e medreseve të krejtë Evropës, nxënësi ynë ishte që kishte zonë vendin e parë. As më tepër kur vim tani në fund veç para një muaji 2, po bën tash në Stamboll në mesin e 9 shteteve ballkanike, prap Kosova zën 2 vendet e para dhe një vend të dytë. Që jep me kuptues se kemi të bëjmë një shkollë shumë serioze, shumë të përgatitur, shumë punëtor, të zellshëm nxënësit, punëtor profesorët, mos flasim për drejtorin i cili nuk kursen asgjë që t'ju bëj kushte dhe mundësi për asa ke mundësi. Gjithnjë këto sende arrihen në bashkëpunim me drejtoratin e arsimit, por në asnjë mënyrë, qëllimisht e përmendet drejtori i arsimit që na ndihmon në çdo hapësirë, por na ka bërë të mundshme edhe kryesia e Bashkisë Islame, këtë rast Muftiu Naim Tërnava, i cili vazhdimisht për çdo gjë na ka hap mundësitë dhe dyert që në asnjë mënyrë çështja materiale, çështja organizative, çështja profesionale të mos jetë pengesë që nxënësat tonë të arrijnë atje ku duhet. Fatbarësisht, shumë shpejt besoj që prapë një nxënës i ynë do të marrë pjesë në gara në Malezi. Jo në Maltezi, por në Malezi. Bukur larg si emër, por me shpresë se edhe prej atje nuk do të na kthehet pa një shpërblim bukur të madh siç kemi mësuar. Shpresojmë. Atëherë zotëri Simnicë, ju falenderoj që dhat këtë intervistë për zërin e arsyes. Ishte nderë dhe kënaqësi për ne. Faleminderit edhe për ju. Mirë të nderuar, biseduam me Bahri Simnicën, drejtori i Medreses Alaudin, ndërsa tani do të bëjmë një pauzë të shkurtër, më pas do të rikthehemi me dy nxënës, Aid Musliu dhe Egzon Ibrahimi. Të nderuar miq, u rikthyem në pjesën e dytë të emisionit Zëri i Arsyes dhe po flasim siç ju premtuam me dy nxënës të kësaj medreseje, pra është Aid Musliu dhe Egzon Ibrahimi, të cilët disa javë më parë apo thënë më ndryshe rreth 2 muajsh rrëmbyen çmimet e para në garat e Turqisë. Përshëndetje dhe mirë se erdhët. Përshëndetje, selam aleikum. Atëherë po fillojmë me juve Egzon. A mund të më përshkruani fillimisht si shkoi rrugtimi në këtë medrese pasi që ju jeni nxënës këtu? Spore ju falenderojmë për ftesën që na keni bërë që sa do pak të flasim dhe t'i tregojmë sukseset tona. Po.
gjatë këtyre 3 viteve sa jemi në medrese, kemi shumë angazhime dhe jemi shumë të angazhuar, sepse ka shumë aktivitete të shumta, mirë po për neve nuk është lodhje, sepse vetëm sa na motivojnë për me vazhduar ma shumë, për me arritë ndonjë sukses. Po çfarë janë raporte nxënës profesor sipas jush? Raportet profesor nxënës janë shumë të mira dhe vetë suksese që ne i arrim tregojnë se çfarë raporte kemi ne me profesorët. Po Aid, përvoja juaj? Po ishte përvojë e gjatë dhe përvojë shumë e bukur dhe e këndshme ku nuk mungon bashkëpunimi mes profesorit dhe nxënësit, ku edhe ai bashkëpunim edhe ka dalë në pa gjatë këtyre viteve, jo vetëm me neve si nxënës që kemi rrëmbyer vendin e parë, por edhe me shumë nxënës tjerë, ku kanë shkëlqyer dhe kanë rrëmbyer vendet e para në shumë garat e tjera. Pastaj vlen të theksohet edhe aktivitetet që bëhen në medrese, domethënë si kalojmë këto aktivitete të ndryshme mes garës të disa apo sportive e tjera. Prandaj këto edhe kanë një rol shumë të madh në suksesin tonë të profesorëve. Po, siç e thamë edhe më herët, ju keni marrë pjesë në një garë jashtëzakonisht të madhe në Turqi. Na flisni për këtë garë, çfarë ishte kjo? Ishte një garë shumë e madhe dhe e mrekullueshme ku këto ishin gara ndërkombëtare që mbahen në Turqi çdo vit, ku ishte ky viti i tretë, ku ne jemi paraqitur si vjet. Këtë vit ka qenë një përgatitje shumë më e madhe, mund të them nga fjalët e tyre shumë më e madhe dhe pastaj edhe kur shohim ne përgatitjet e tyre dhe angazhimin e tyre për ne, atëherë motivi është edhe më i madh për ne. Po, Egzon, ju çfarë mund të na thoni për këtë garë? Po, dhe siç tha Aidi, ka qenë hera e tretë që organizohet, hera e tretë me radhë dhe kanë marrë shtetet e Ballkanit pjesë dhe Turqia, që pritet vazhdimisht, të zgjeron, me nxënës, të mirën edhe me shumë pjesë. Për shembull, thuhet se do të marrin pjesë tani edhe shtetet e Azisë edhe gjithë Evropa, që të merr karakter më të madh. Po. Atëherë ai do të na flisni ju për organizimin. Sa ju pëlqej organizimi që kishin bërë atje? Po, siç e ceka edhe më parë, ishte organizim shumë i nivelit të lartë, ku ai organizim pak shihet te ne ose fare nuk shihet. Ku ishin çdo gjë ishte në vendin e duhur dhe në kohën e duhur, sepse ishin çdo njeri kishte të caktuar punën e tij, angazhimin e tij, detyrën e tij. Pastaj edhe ne kishim sukses më të madh. Po, Egzon, ju keni marrë pjesë në përgara të ndryshme dhe jo, nuk është hera e parë që rëmbeni vendin e parë. Çka duhet ketë parasysh një garues që të kalojnë pra në vendin e parë? Gjëja e parë që duhet të ketë është disiplina. Një garues duhet të jetë i disiplinuar dhe i qetë dhe të ketë një besim. Sepse nëse shkon me ndonjë garë dhe thu nuk po shkoj po marr pjesë vetëm të shëtitem ose të bëj ndonjë gjë, kjo për mua nuk vlen. Edhe gjithmonë kur kom pasur ftesa ndryshme në për vende të ndryshme, jam nis pjati parimi edhe me Aidin gjithë kur bisedojmë ose këshillohemi, thojna me shku me fitu. Sepse i kemi mundësitë, gjithmonë na kanë komplimentuar edhe hoxhallar të ndryshëm na kanë treguar se kemi vlera për të arritur. Edhe alhamdulillah, fal Allahu ka dëshur dhe jemi ku jemi sot. Po, ju personalisht me çfarë sfida jeni ballafaqur për të arritur deri këtu? Durimi, do të më pas durim shumë të madh, sepse dosh më kthy për shembull se disa herë për ta bërë një ushtrim. Dhe nëse nuk ke durim, atëherë mund të dalësh pi kontrollës. Edhe kur të këndojsh live ose do më pas durim të madh. Ai jeni ballafaqur edhe ju me të njëjtën sfidë apo do të na përmendni ndonjë tjetër? Po sfida vetëm e cila ka qenë mos eksperjenca jonë në shtetet e jashtme. Flas për veten sepse Egzoni ka qenë edhe në gara ndërkombëtare të vende të tjera. Kjo është sfida vetëm sepse gjitha mundësitë tjera na kanë përkrahur dhe na. Po keni pasur mjaft kohë që të ushtroni, ju kanë dhënë hapësirë? Fal Zotit, po koha ka qenë mjaftueshme. Kemi pasur lajmërimin 3 muaj para garave dhe atëherë kemi pasur kohë të bashkëpunojmë me profesorat, të bëjmë shumë ushtrime, shumë punë dhe me këtë ja kemi dalë. Egzon, sa të është nevojitur ti që të ushtrosh dhe të marrësh vendin e parë? Zbashku gjithë kemi punuar në grup, mirë po në ilahi Aidin në khitab në hutbe, kemi punuar rreth 3 muaj, sepse një muajin e parë i kanë provuar nxënësit se cilët janë me meritor për të shkuar në Turqi,
Për rreth 3 muaj në fillim ne nuk kemi pasur shpresa që do të fitojmë sepse jo jemi të Kosovës, jo nuk kemi eksperiencë sepse unë për vete nuk kam kënduar ilahi, jam mirur më shumë me Kur'an, mi po fal Zotit nuk na mungoj suksesi. Po garat, siç e kuptoj unë, fillimisht janë zhvilluar në Kosovë, pastaj më të mirët kanë shkuar Medrese, na jemi për zgjedhje. medreset në Nxënësit Kosovë. që kanë qenë më meritor për të kënduar ilahi hutbe edhe i kanë zgjedhur dy profesor tonë, Fadel Hasani dhe Vahid Haxhiu, që shfrytëzojmë rastin e mi përshëndeten të dytë, sepse kanë bërë një punë pa lodhshme me neve, dhe Allah inshallah i shpërblen. Inshallah. Aid, a mund më thoni se e kujt ka qenë ideja që ju të përdorni një detaj që simbolizon troje shqiptare, pra keni pasur kostume popullore? Po ideja fillimisht ka qenë shumë e qelluar dhe ka qenë ide që ne kanë menduar pak vetë, ishte ideja e drejtorit të zotërisë Bahri Simnicën, ku këtë ide ka mirëpritur mirë edhe publiku në skenën e Turqisë, pastaj kjo ka qenë ndërlidhje mes fesë dhe mes kombit, sepse kemi paraqitur dhe kombin po ashtu edhe si shkollë fetare. Ka qenë ide e qelluar. Po, a keni marrë komente nga pjesëmarrës tjerë jo shqiptar rreth Po, kostumeve patjetër. Po, na kanë pyetur shumë shpesh, na kanë pyetur se nga ju Pse ky ka kostum? Po, pse ky kostum ose pse kush ju ka thënë kështu, pastaj ju kemi treguar sepse drejtori ose. Mirë shumë. Atëherë edhe një pyetje për fund për të dy, a keni prit çmimin e parë? Unë personalisht nuk e kam pritur, sepse në fillim Edhe pse keni shkuar që të fitoni, por jo çmimin e unë nuk parë. e kam pritur, sepse në Turqi kur shkonëm gjithë garust i tregoni vlerat e tyre dhe mundonin me të anashkalu në atë kuptim, në atë fjalë. Mirë po edhe gjatë kohës para se me dalë në skenë, unë me Aide nuk e kena këshyr garust tjerë as pak, vetëm kena mendu se si me dalë në skenë. Mirë po kur dalëm në skenë, publiku na ka pritur jashtëzakonisht shumë mirë, edhe ana e Jorisë na ka vlerësuar dhe kemi pasur më shumë të pikë nga të gjitha shtetet që kanë qenë në Ballkanit. Ne Kosova i kemi pasur gjitha pikët maksimale, sepse është vlerësuar veshja, se si po thuhet përmend shqiptimi dhe mënyra e këndimit. Po, Aid, për shtypjet e juaja për çmimin e parë, e keni pritur këtë? Po thënë të drejtën, unë jo saktësisht vendin e parë, sepse kemi shkuar për të fituar ndonjë vend, por jo të parin. Pastaj lavdatat e shumta nga profesori Fadel Hasani dhe Vahid Haxhiu, sidomos profesori Fadel Hasani, i cili është mirë më shumë me mua në Khatabe. Ai më ka thënë se ti duhet të fitosh dhe të ta marrësh vendin e parë, por me punë gjithçka arrihet. Ju e njihni mirë gjuhën arabe, ju ka ndihmuar kjo që të keni këtë sukses? Po, patjetër, sepse shqiptimi ka luajtur rol shumë në Turqi, sepse vendi i dytë i cilin e kishte rrëmbyer Turqi një turk atje, ai kishte qenë shumë mirë në prezantimin e tij në skenë, në dukje, por ka qenë defekti vetëm ka qenë sepse nuk e kishte shqiptimin. Dhe kjo mua më ka ndërmuar shumë, sidomos në Jori, të cilët më kanë dhënë pikët maksimale. Atëherë unë ju dëshiroj sukses në rrugtimin tuaj të më të tjeshëm. Nëse do të shtoni diçka për fund, ndonjë mesazh për kolegët tuaj? Po, kisha dashur t'ju them gjithë moshatarëve të mi, gjithë gjeneratës time se me punë mund të arrihet gjithçka dhe falenderoj për ashtu zyti herë profesorat tanë të cilët janë marrur shumë me ne, Fadel Hasani dhe Vahid Haxhiu, që Allahu vetëm mund t'ju kthejë aty. Ekzakt. Edhe si Aide falenderoj profesorin Fadel Hasani, sepse ka punuar në një punë pa lodhshme me neve ka bërë. Gjithashtu edhe Vahid Haxhiun, që kanë qenë edhe ndem si tina, mirë po edhe një falenderim të veçantë i shkon drejtorit, i cili na ka përkrahur në mënyrë të vazhdueshme. Se ashtu në anën morale dhe materiale, këtu edhe përshëndesim edhe miftiun e Kosovës, i cili ka ardhur dhe na ka shikuar programet të cilat i kemi shfaqur këtu në medrese. Inshallah Allah i shpërblen gjithë që kanë kontribuar. Inshallah. Miq të nderuar, po përmbyllim këtu emisionin e sotëm Zëri i Arsyes me shpresë që mbetet të kënaqur dhe ju falenderojmë që na ndoqët. Deri në takimin e radhës. Selam aleikum.